Përshëndet të ndëruar teleshikues, mirë se erdhët në edicionin e ri të personazhit. Në këtë edicion do të flasim për çështje që lidhen me sportin në përgjithësi dhe me handballin në veçanti, meqë siç kemi mësuar në fundjavën e ardhshme vazhdon pjesa e dytë e kampionatit në këtë sport. Unë kam kënaqësinë që për ju të intervistoj njërin nga veteranët e suksesshëm të handballit kosovar dhe Ferizajas, zotin Skënder Sahitin, i cili ka bërë karrierë të bujshme si handballist dhe më pas edhe si trajner handballi. Përshëndetje Skënder, mirë se erdhe. Përshëndetje. Nuk më ka rënë kohëve të fundit, madje për një kohë shumë të gjatë, t'ju vrej, t'ju shoh në media. Në fakt, për punën tuaj në vitet e fundit kam mësuar nga bisedat me njerëz, por jo edhe nga mediat. A mund tjetë ky një tregues për interesimin jo shumë të mirë të kosovarëve në përgjithësi për sportin edhe veçanërisht për handballin? Po, pyetje shumë e rëndë, është vërtet që në pastrimin tim nga Italia, edhe unë kam vrejt një vakum të thënë në media, sepse shumë pak jo për një rëndësi sportit mediat kosovare, sportive në përgjithësi e kam fjallën, kështu që tash këtu në ishte edhe si loj marketingu. Praktikisht kom pas rastin që kam oferta për të shku në për televizionin ndryshme, por me një mënyrë i kam evituar. Pse? I kam evituar për arsye se si të thate edhe ju kanë ardhë me vonesë. Një farë lloj reagimi ndaj mos interesimit të tyre? Një farë lloj reagimi pikërisht në mos interesimit të tyre, sepse ju përshifni, e kam fjallën për gazetet për shembul, në gjopë se mërë një prej faqet sportive ku janë, keni me pa prej mesit e deli, lajme të cilat ne i shohëm që do ditë në televizion edhe shmija i din, kurse për sportin kosovarën përgjithsi shkujnë shumë pak. Dhe ato tash për muë janë ma primare këto lajme sportive kosovarës e sa ato cilat gjdo në të qohëmi bje fjallë a Manchesteri e Chelsea e kuta di une. Që për si pasme janë po dhe banale, më një mënyrë. Në më thënë, gazetat fund e krye, po një pjesë edhe televizionet janë të mbushura me informacione nga sporti huaj, por jo nga sporti lokal, të themin nga sporti kosovar. Por, a e meriton ky sport që po zhvillohet sot në Kosovë që tjetë i praneshëm në media më shumë se sa që është? E meriton, për shumë arsye, sepse po të shkojmë në rajon, të gjitha Republikat e Jugoslavisë, dhe të gjitha mediat, sa kam informata, i kushtojnë anësi sportit nacional, sportit vetë. Në pikrisht të bjene në svi dhe hembulli. E ju disos lojme ndërkomtare të cilat jënë të kopjuara prej televizionit, sepse ne mund të inserohemi edhe në transmitimit direkte, për shambull, sej për këtë futbol ndërkomtare, ku ta di une. Keni rastin kër këtë vëja ma shumë i sportive i kushtonë si NBA, Ligës Basketbolistike Amerikanës, se sa vetë Amerikantë, se sa akumë vrejtune. Ne kanë shumë i tepërt, kurse për sportin kosovarë shumë shkurtime shkujnë. Qëfar efektit të drejt për drejt ka tek sporti ky aktivitet ose ky mos aktivitet i medjas? Në një anë, në qovë se medjet transmitojnë në ngjarje sportive kulminante, botërore, aja mund të ketë një efekt pozitiv në kuptimin e kultivimit edhe të shtimit të dashuris ndaj sportit. Por në anën tjetër, duke neglizhuar sportin vendor, mund të ketë edhe efekt negativ. Sigurisht, unë nuk jam kunder... Ju e shini këtë si efekt negativ më shumë, apo... Unë e shetë se efekt negativ pësaj për këtë sportit kosovar. Sepse mungon popularizimi, mungon valorizimi i atyre vlerave egzistuës. Egzistuës, po edhe mungon të regimi i faqës të vërtit sportit kosovarë, sepse një të nxaj kënë edhe me gazeta, nuk jam kondër sportin të komptara, e është shumë normale, mirë po, nuk mundi një
një lojë ndërkombëtare kosovare ta paraqitni me katër rreshta kur sa ti një lojtar i Madridit smutë dy faqe ja ben sepse mas pari nuk i kanë pa ose kanë ndruar frizurën. Ose kanë ndruar frizurën, po se kanë lënë me nevojë tjetër ku ta diun, ë. Jetën private nuk është në rregull ajo sepse rinia kosovare nuk është e njoftuar dhe nuk e ka fajin që nuk është e njoftuar për realitetin dhe, ose problemet e sportit kosovar në përgjithësi. Për shembull, rastin më konkret e keni me Majlina Kelmendin, e cila ka qenë e izoluar totalisht, kurse para lojë në Ravë Olimpike, që pikrisht e kom dhonë edhe me një arsyetim timi në Facebook, u shqu ka i shteti për një ditë me përcjellje motoristike edhe faktikisht ajo vojë sikur mos të ekzistonte te atë ditë kur u nis për Londër. Edhe këtu është një zbrastie e madhe, sepse duke u nisur prej qeverisë, ku vendit e në përgjithësi, sporti është, me thonë, nuk ekziston të këta njerës. Qështja sportive nuk është regullume në Kosovë. Sporti në shtetet përëndimore gjithësit nga Italia favorizohet shumë edhe nga qeveria, sepse ndonë të tri nga rruga, arsimon njerës, kryon njerës. Edhe i shmon nga të nga rrugët. Edhe i shmon nga rruga keqe, nga fiqat e kutatijone, kështu që në këtë kontest duhet thëmë që edhe mediat po indimojnë në fakën se shkuj shumë pak për sportin Kosovar, atë është problemi. Kthehemi për një kohë të gjatë prapa. Ju i takoni të quajmë brezit të artë të handbolistëve Ferizajas, kur handboli në Ferizaj ishte në kulmin e zhvillimit të ti dhe për masat e këti zhvillimi nuk ishin vetëm lokale, ishin më gjerë se sa lokale. Qka kujtonin nga jo kohë? Si filluat ju të mërëni me këtë sport? Si u inkuadruat në handbol? Edhe si ishte atëher interesimi i populatës edhe i medjave për handbolin, për lojrat që ju i zhvillonit aso kohë? Unë kam filluar për shkollës fillore, duke falenderuar shumë profesor Bareshëm Sedinin nga shkolla fillore atë rruquon të 25 mojë të Gjons Sereqi, i cili ka kontributin matë madhë ndoshta pse une ma vonë kam dëpërtu edhe në këtë disiplinë sportive. Unë dhe shumë tjerë kanë dorë për jasë e shkolla, sepse ajë ka meritat, maja më ndej me krymën e shkollës fillore, diko në vitin e dytë shkollës mesme në duke të jam njënseru në ekipin e parë, ku në shkollën e mesme ka merita, atëherë profesor, ishte indjerit Elias Dabinosi, i cili profesor edukatës fizike, më ndej Mustaf Tmava, ishte si seleksionu si i neve të cilët ishim në shkolla të mesme, dhe më në me mend atëherë vetëm turniri shkollave të mesme në Ferizaj, shkolla teknike, gjimnazi, ekonomia, normalja, ka pas ma shumë shikus se sa sot luhën ndeshët këndë internacionale në Kosovë, në hembala kam fjallë. Pas seleksionimit profesorit Mavës, ishte formuar atër borci i dytë u quan të Ferizaj i dytë me në zanë skajtëri, e na vitë pas vitit të përtanim në ekipën e parë të famshëm të borës të malë. Por, duhet se kurse në atë kohë kërë i kemi qenë na, edhe i borës i famshëm që bëhet, ma vanë nuk ka pas mjetën materiale dhe nuk ka qenë aqë njohër. Por njerëzët ofër ti që kanë qenë në rendë parë, Gjemel Kasumi, profesor Gjemel Kasumi, Zep Gjoni, doktor Zep Gjoni, e shumë të tjerë, kanë pas afinitete dhe kanë pasën prire për ta udheqë atë klub i cili ma bonë si që ti një bumbër në me ndërkomtare. Kjo ka qenë pra fërsisht aje cilimi im pëse jem edhe pëse në atë kohë këmë dosh ma shumë futbolin për dëshira për të bo hembolist ishte sepse dal nga dal hembolistën për gjithësisht barasi atëshëm dhe për tënte në për ligat i Vuslave. Edhe kjo në kashtur që të orientohemi ma shumë për hembol. Masi e quajtë generatë e artë, pas taj ka
ka merita, shumë njerëz kanë merita. Ekzistojnë njerëz të ferizohet, të cilët. Por ka qenë tjetër kohë atëherë. Më duhet ka qenë si kohë. Si mund ta shpjegojmë atë sfondin shoqëror? Si ka pas mundësi që një ekip në atë kohë të bëhet aq i popularizuar edhe të ndiqet nga atë shumë shikues, të shkruhet atë shumë për të, ju keni qenë pranishëm për çdo ditë, mos themi, po s'paku çdo javë pranishëm në gazetë. Lojrat tuaja janë ndjekur nga mediat e atëhershme, sa kanë qenë një gazetë ditore, edhe ato radiostacione e një televizion më vonë i Prishtinës. Do me thënë, janë ndjekur me shumë vëmendje, jo vetëm nga mediat, po edhe nga populata, nga shikuesit. Është bërë se atëherë, si shtini ne kemi marrë pjesë në ligën e parë Jugoslave. Si që u fliste atëherë, liga e parë Jugoslave kategorizohet me një ligë jashtë planetore. Liga më e fortë në botë, në handball. Pikërisht. Edhe ju bënit pjesë në atë ligë. Bënim pjesë në atë ligë edhe me mjaftë sukses. Edhe ishte problem në atë kohë të siguruaj biletë për hyrje në sopë. Kemi pas rast që kemi si pas fjallë që kemi dëgjuar për shemë në atë kohë me tëllë plastika e Shabasit ka qenë kampionat dyherë kampion botënor, pesherë kampion evropian, Jugoslave, ku të adimune. Pikët e para e ka hupë mas 3 viteve në Ferizaj. Dhe kam dëgjuar që atëherë dikun jashtë a salës bileta ka shku deri 1000 marka, kush dënë ty, sepse është në bjullur dy orë për para, për shkak te për interesimit malë. Biletat janë shqitur për një orë, të gjitha biletat. Sepse ka qenë një gjenerat që nuk lejnë dëtë. Një gjenerat e cila ka posë harmoninë me zvete, respekt. Me një publik, që se ne kemi qenë një uftur si Ferizaj atëherë, publikion ka qenë edhe maj një uftur se ne. Sepse ka i kryu asë atmosfere në krye me Ahmet Bozhalin dhe Bahri Qelin, ashtu e që ujshmi në atë kohë, i ndjeri, thash, një orkestemi shkëllqyshmi tyre, të cilët nga kanë përcil në gjithë ndeshë. Në Ferizaj dhe jashtë Ferizajt, gjithë mund, duke u sakrifuar, edhe duke dhonë të gjithë intimitetet e veta për këtë sport, i cili mande ju bo edhe sporti në atë kohë kërë garonim ne ishin, më kujtohet mirë, bokserët e Prishtinës dhe ne, si ishte tjetër kështu, që prezentonim në Ligat Jugoslave me sukses sportin Kosovë. Kure keni përfunduar karrierën sportive si sportist aktiv? Si sportist aktiv e kom përfunduar shumë herët. Jo, nuk ju pyta kure keni, po mendoj, në pasi e keni përfunduar këtë. Sigurisht keni reflektuar për atë kohë dhe për kohët e më pastaj me. Qishte ajo forcë që bënte ju të arrinit një sukses të tillë, kaq solid. Kush ishte ai motori që e shtynte ekipin e atëhershëm të bënte lojra kaq të mira, kaq cilësore, saqë të grumbullonte kaq shumë shikues edhe ti krijonte një nam të tillë çfarë ka krijuar? Unë besoj që ishte. A ka qenë rastësi që thjesht kanë lindur ata njerëz kaq sportistë cilësor? Apo kanë qenë pedagogët ata që i kanë ushtruar, stërvitur dhe krijuar si sportist të tillë kulminant, a kanë qenë ndoshta dëshira e njerëzve për afirmim edhe kombëtar, faktorit që kanë ndikuar të arrijen ato sukseset që janë arritur? Të gjitha këto komponente kanë ndikuar që na të jemi aty ku ishim. Klubi ka qenë klub mjaft i organizuar. Për shembull, sektorin e trive u thiste profesor Ismet Jupa, në një parë ishte Beqir Buqinca, dhe udhësia ishte shumë e organizuar. Publiku i orkestruar ishte shkëlqyeshëm, ceka dhe më parë, nga dy personazhe, Bahriu dhe Buxhala, dhe, si që se këtë edhe ju, ishte një lloj patriotizmi i në brenda, të tregohemi se kush jemi. Por, një argument më i fortë të gjithëve është se ka lindur gjeneratë cila ka punu shumë. Dhe kemi punu shumë. E kemi dhonë fuqinë bi njerëzore për të arritur diçka. Që edhe kam betë
Pak, kesh për atë. Në gjenerat, e cila ka qenë shumë pak gjeloze, dhe e cila sinonime ka pasë në prezentimin sartë më të mirë të Ferizojt në atë kohë, si një Jugoslavia ashtu dhe jashtësoj, dhe harmonia e madhe mes lojtarëve, dhe respekti madhe mes neve. Kjo ka qenë arma kryesore. Normal edhe talenti e ka bëtë vetëm, sepse njëri unë i sportistët linë talent 5% dhe 10%, 90% i nevojitët punë, profesionali, punë serioze, për të arritur atë cokën cilën e paramendan. Edhe pse disiplinat tona sportive nuk kanë fund, nuk kanë... Njerë kur nuk mund të thotë se arritur në fund të fundit. Metëm me punë, shkohet për para dhe arrijen të gjitha qëllimet e parashtruara të gjitha sportisti në këtë trepë. Nga kjo distancë kohore, kanë kaluar 20, 30, 20 vjetë apo sa, qka kujtoni si të arriturat më të mëdha? Qka kujtoni si momentet ma kulminante që ju kanë mbetur në kujtese dhe nuk shlyhen? Më varët, unë si lojtar këtu në Ferizë, kom... Zdo ndeshe e jonë ka qenë e arritur, zdo ndeshe e jonë ka qenë e histori. Ne e kemi pas një kampionat cilin... Kontër zdo ekipe ke lujt të jesh ose mos të jesh. Sepse në atë kohë, kur disni rezultatet mes ekipeve, se do mos nga Serbia e Macedonia që ne të bim prej ligës. E ne ishim ata të cilët organizonim me forcën tonë që të luftojnë kundër kejtëve. Kjo ka qenë në vitet? Kjo ka qenë prej viteve 74 deri në viteve 88, deri sa ka dominu Ferizaj. Unë personalisht të arriturat, në qofë së me pëtëni për të arriturat e mija, ndoshta të arriturat e mija i kom arrit mas shumë të kërë kom dalë nga Kosova dhe kërë jëmë transferuar në Itali. E kam fjallën për fazën kër ju keni luetur aktivisht, më interesojnë disa nga të arriturat tueja personale më të mëdha, po dhe si klub? Të arriturat që një vit para se të dalë nga Italia, kam qeni notuar nga gazetarit Jugoslav, dikun si lojtori muajt, që atër ka qenë një epitet shumë i malë. Pastaj hyrja e Kastriotit në finalin e kupës të ashtu qurëtër të mashallit Tito. Se ka qenë rast i rallë. Të ishte kupa kombëtare, në fakt e ishë Jugoslavis. Jugoslavis, po. Pastaj... Në konkurenci jashtë zakonisht e fort, asë më tepër, që kemi parasysh që ishë Jugoslavia ishte një fuqi e helmbollit. Jo vetëm evropiane. Botërore. Pastaj të arriturat i klubit tonë në turneon e njoftur 4 të famshet në Spanjë, ku ne jemi ndeshë me reprezentacionet botërore. Ferizaj, jemi ndeshë me reprezentacionet botërore. Dhe shumë të arriturat, shumë të arriturat. Për shembu, vitën kërë unë ikja për Itali, Ferizaj ka qenë me nërmend në vendin e parë. Të të ndeshë pas një humbje. Dhe pas të ajerë dhe të shpartalimi i sportit edhe e dini që si rrëdhën në gjarët. Nga kjo periud, kë kujtoni më me ëndjen nga kolegët, nga shokët e lojës, nga lojtarët e atëhershëm? Qëfar ishin raportet? Kush ka qenë miku juaj më i mirë? Ose kush kanë qenë miqë tuaj më të mirë, edhe si bashkë lojtarë, edhe si miqë? O, si qëni, ne kemi pas raportet shumë të ofërta. Sidomos, ne të komësis tonë, dhe cilët e dini se ka posë edhe lojtarë nga nacionalitetit sërbë dhe boshnjak në klubin tonë. Ka posë shumë shokë, por ndështë të kësha vequar kështu shokë. Muhammed Kilaj, Sefetin Reshica, Gjelal Selmanaj, nuk mujtë të ndajë, në mi qenë si një familë për të kështë. Edhe sot me ondje i përmendi dhe i... Se dhe mos me Muhammed Kile shifrë shumë shpesh dhe... Pistillojmë këto kujtime shpesh. Pse
Nështë nuk është pyetje që do duhet t'ju drejtohe juve, do duhet t'ju drejtohe atyre personave, por munges t'yne ja që duhet t'ju pyes juve me që mund t'a keni hapur këtë bisedë ndonjëherë. Këta asa kaq të famshëm e kaq njohur që kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm për sportin Ferizajas dhe Kosovar, nuk i dëgjoj më, nuk janë marrë me edukimin e brezave të ri, duke që nuk e kanë ushtruar punën e trajnerit të handbollit. Nuk e kanë, jo që se kanë ushtruar, nuk e kanë dije personalit mjaftueshme, por nuk është dhënë shansa. Nuk është dhënë shansa, dhe mene me mend, ata njerëz, ata, po të ishin këta në Itali, do të ishin heroj. Ju e konsideroni një humbje që ata njerëz nuk kanë vazhduar të edukojnë brezat? Humbje mëdha për handbollin. Por shihni ku është handbolli, që 12-13 vjet është më i dobti në rajon, në Balkan. Dhe ata me atë eksperiencën e vetë nuk e kanë pasë raste, nuk e ko është ofruar shansa për punë. Janë marë njerëz të cilët kanë qenë sekundarë në atë punë, jo primarë. Dhe vetë emri i tyre ndikon shumë të që një Kilaj ose një Selmonaj të ushtroj një grup të rinjve thith talente. Por, le që se rëdhon shansa, po ata e lënon ashtë krejtësisht. Për shemë, si njëri si tjetër janë të papunësuar. Dhe shteti nuk interesohet për ta. Atë shumë i kanë dhonë Kosovës ata. Se vetë në Reqica është dëtëru të shkajnë punë fizikët puna jashtë në Belgjikë. Përndryshë një profesori diplomuar, profesori e ndëkotës fizikë. Praktikisht janë bërshatisur në gjithë mënyrë. A është kjo njëra prej arsyeve që handbolli dhe sporti kosovar sot është këtu ku është? Kjo është arsye, profesor. Është, unë jam rikëthyver para dy viteve në Kosovë, nuk besoja kërë isha në Itali, por tash jam bindë dhe vetë. Letë flasim për fazën e punës uaj në Itali. Më thoni sparin, qëfar kohë e ndërpret marrën aktive me handball? Në handball në Ferizaj, apo në përgjësi? Në përgjësi. Në përgjësi, unë jam nga handball, jam përshëndetur në klubin Bologna, në vitin 1988, vetëm në 29 vjeqarë, kam qëmë. Jam përshëndetur me dy rekorde atjerë, endet e pa arritura. Njeni ka qenë 7 penalti të gjithë statit në brojtën më një ndeshë kundër Triestës, së sëtëshme. Dhe tjetëri në finalin në Kupës Italisë, ku s'ka marrë gol 29 minuta e 16 sekunda, nësot një pjesë në gotë. Në më thonë, në vazhduat karierën jashtë? Jarë, dy vite isha portjeri i Bolognës, pas të e ndërprejva atje, sepse... Si u kryuan kushtet që ju të shkonit në Itali? Kushtet që të shkonit në Itali, ko merita mas shumë të je është të ashtë treneri Vardarit të Shkupit, një Malazijas, i njohur i Veselin Vujovic, që luan të atëherë për metodë plastikën dhe ne shqiptarës kishme i menager atëherë për të dollër jashtë. Aji më patë përmëtuar, ju drejtoj më patë përmëtuar se njëri parë që të delë jashtë dhe tje mune dhe ashtë të ndodhin. Aja e ka bo këtë angazhman për të qenë portjeri Bolognës, kur shkova, në vitin 1987. Dhe atje vazhdova dy vjetë, pas të e ndërprejva dhe shkova u inkuadrova në shkollën e handbollit atje. Qëfar realiteti sportiv gjetët në Itali krasuar me atë realitet që e kishtë lënë këtu në Kosovë? Në Itali e handbollit shumë ma i dopt ka qenë, duhet të pranë e përta. Se sa këtu? Shumë. Ma i ndarë, përse sërë në Ligën Jugoslave që ka qenë. Edhe unë, ndështë ato rekorde, është edhe merita e mbëllit e doptë. Ndijeshe superior për shkova? Shumë superior në ndijeshe, po... Me përvojën e madhe që i përvojën? Me përvojën, po se shkova nga një ligë tepër e fortë. Dhe ato habitin. Po për mu ishte një shumë normale, sepse ishte liga me e doptë shumë se sot që ishte një Jugoslavi. Edhe atje në kushtet mira, financiare qëndrova dy vite dhe pas taj ndërprejma u përshëndeta. Përshëndeta ka qenë madhështora atje, që më kanë bërë italiant. Ndeshe e fundit, me kundre për stacionit italist. Dhe pas taj kom ndjeku shkollimin për shkollë të nërve. Deri me sot ku e kam të kryu shkollën e tret. Si të nërë jam bëllit dhe jam i licencuar, jam me licencë të
IHF-it, Federatës Internacionale të Handbollit, dhe IHF-it, Federatës Evropiane të Handbollit, dy licencat më të mëdha botërore. Kemi ndëgjuar që në Itali ke bërë karrierë suksesshme si trajner handbolli. Na flisni pak për këtë fazë të në Itali, punës edhe aktivitetet e tuaja? Si trajner handbolli në fillim e kom pasë shumë vështirë, sepse kanë ndiku faktori shqiptar, negativisht. Faktori shqiptar atje? Atje, po. Çfarë kuptimi? Kuptimin se në atë kohë fillon të vinin slavë si trajnera. Po dhe sishën... Ishte të viti? Po flasë për vitin 90. 90-91, edhe vinin krate nga Serbia, nga Bulgaria, nga edhe më ngulfatën me një mënyrë. Edhe pse unë isha i njohur si portier atje që isha më parë, por kam filluar për ligave më të ulta, për mu treguar, për me pjekur atë mjeshtrinë e të njerit. Edhe, por ka dasht fatë që kam arrit sukses pas suksese, derisa kam mbri në ligën e parë. Ligën e parë era eksperienca, po në ligën e parë ka qenë ndoshta edhe eksperienca më e mirë. Se pasi pata fit me ka qenë i Casagrande dhe Moshkojt në ligën e tretë të ligës italiane dhe fituam kampionatin, u plasum në ligën e dytë, unë atëherë u detyrova të të lëshajët skuadrë dhe të braktisë dhe të shkojnë në Sicili, të marë ekipin e femrave në ligën e parë italiane, i cili u qënë të Eos Sirakuza, në Sirakuza, në pjesën jugore Sicilisë, ku detyra ime ishte ta shpëtajat nga liga, sepse komo në gjysëm sezon, se kur tashtës, nëse i thonë këtu sezon e vjeshtës. Dhe ka ime shpëtuar atë ekip, pas taj, aty këmë kalu 2 vite. Vitin e parë, gjusëm sezonës, ka qenë shpëtimi që arretëm dhe vitin e dytë me në moment e këmë fitu kupën e Italisë. Këmë dalë në Evropë. Me ekipin i cilë ishte në prag të rënjës? Të rënjës, po, të rënjës. Dhe aty këmë filluat e krojë një emër, si të nërë. Pas të e këmë pas një ofertë maramense nga Moshkujt, njëtë nga Sicilia, Mazara del Vallo, dikun prej Palermos edhe 140 km. Të ishulli Pantelleria, atje i këmë posë Moshkët, Mazara del Valla u qënë të ekipa, 4 vite në rashtë. Ku atje opcioni i parë ishte të shpëtej nga liga e ekipë, mënit 4 vite këmë hinë në playoff, dhe atje i këmë posë fatin të fitoj kupën me Moshkët, italian. Reja saj, në këto kanë qenë momentet më të bukra njëtë në time, qëndrimit 6 vite në Sicili. Edhe sot me ondje e kujtaj. Por, gjatë qëndrimit në Itali dhe në Sicili, kam dëgjuar që ju keni pasur kontakte edhe me populatën arbreshe të atjeshme, sepse si që dim, populata arbreshe është e shpërndarë në Kalabri dhe në Sicili. Qëfar kujtimesh keni nga këto takime? Kjo është një pjesë që s'ka të bëjë shumë me sportin, ndoshta? Po, nuk ka, po është njëri freskim. Për mu ka qeni befasi shumë e kancëm. Në Sicili, po, në Sicili, në Kalabri këm kalu, por nuk këm pas kohë të ndalëm, sepse në Kalabri keni 53 fshatra arbreshe të populluara, kryesisht në provincjën e Kozencës, dhe Regjo Kalabria. Kisha ndëgjuar, por aty ku isha une, në Mazara del Vallo, distanca prej me delit e arbreshe të ishte vetëm 60 km. Dhe une, era parë kërë kam vizituar në Piano Gli Albanezi i bjen hura arbreshve quajtur. Aja, sot a ditë në kujtojt, aja ditë e modhe. Ka qenë e djelë, është interesante një fenomen. Se Palermo është rjetë. Palermo është qëtëti madhë. Në kodërën e Palermo, së kur në gjitën i të nartë, që ndrojnë dy vende të ngjitura njëra me tjetën. Corleone, që është gjiruar filmi njohër me Al Pacino në Kumbari. Dhe nëllën e majtë është hora arbreshve, që shkru në gjuhë Shqipe, nuk shkru në gjuhë italian. Mirë se vini, mirë se na vini, edhe hora arbreshve. Aty kam qenë me një djele, kur se arroj, për t'i vizituar. Ka qenë
fenomenale diçka. Pastaj çdo ditë ndjerë shkoja atje për ta vizituar. Shumë shpesh, edhe ata kanë ormin me shikun deshjet e mija mandej, kur e kuptuam që jam nga Kosova. Atje për shembull është një rast kur jam takuar me profesor Anton Berishën në Palermo. Dhe kemi shku së bashku në horën e arbashme për të vizituar. Profesori ka pos katedrën në albanologjisë në Palermo. Edhe shkoja shpejt, shumë shpejt shkoja. Është fenomenale ajo. Aja që akum përjetu atje dhe kom përjetu e sepse hora brezhme atëre kishtë 12.000 banor. 12.000 banor ku nëzënësit dhe nëzënësit e vijohë në gjuhë në Shqipe dhe në klasën e 8 në gjuhë Shqipe, arbrejshë. Ata e flasin pak më ndryshë. Dhe pasaj shkollën në mesë me vazhdojnë të ndjekin në Palermo. Momente pa rrushme. Kë ka qenë kontakti im me këtët horës të arbrashve. Një epizod interesant, gjithsesi në karjerën të uaj sportive prej treneri. Bëjmë një shkutje të vogël, sa për transmituar disa reklame dhe këthejemi prapë në intervistë. Këthejemi të ndëruar teleshikues në intervistën me Skënder Sahitin, veteran i handbollit Ferizajas dhe Kosovar. Po flisnim për pjesën e karjerës uaj si trajner futbolli në Itali. Handbolli në Itali. Qëfar keni arritur tjetër përveç atyre që të reguat më parë? Pastaj jam 6 vite në Sicili dhe pastaj kam qenë treneri Bolzanos, pjesa e kundër të krejtë. Në thëtë jugu dhe verju. Bolzano ku vizot pjesa Tiroli verjori Italis, ku është ekskluzivisht e populluar me pakicin Gjermone, Austriake, ta që vërë. Atje kam qenë treneri Bolzanos shkurt, dhe jam e rikëthyër në vendin ku kom shkuar herën në parë, si portjerë. Jam këthyër në Casalgrande, ofër Bolognës, ku kom qëndruar ishë më pak se 7 vitë. Të nërë i ekipit femra në ligën e dytë. Dhe ndështë ta suksesi maj madhë i... Roma me cekë para kësoj se 2 tituj që kanë qenë të fituar me junior. Në ta i kom harruat i pramendim. Shumë maherë, vitin 2002 dhe 2003. Pastaj, në ekipin e Casalgrandes, provinës Bolognës, aje kërë ka qenë rezultati, maj malë jem që se haroj kur dheri të vdes në doshta. Isha në ligën në dytë, ekipin e kështë shumë të rejë. Dhe, eksistonin 4 liga dyta, të parët shkonin direkt në ligën e parë, 4 kampionat, kurse të dytët shkonin në kvalifikime. Për të luajtur këta dë vendeve të dytët me ata dytë të cilët binë prej ligës e parë. Dhe atë këmë pasë fatin të arri i dyti në këtë ligë, të shkoj e të luaj me ata që binë të fitoj dhe të hi në ligën e parë. Por, na që hynim në ligën e parë, regullat italiane dregojnë që nam mund të konkurojmë edhe për titull. Dhe unë nga vendi dytë, në ligën e dytë, pasë që herëm në ligën e parë, jam inseruar në playoffin italian të ligës parë. Dhe një gjërë pa besushme. E kom fitu titullu në ligën e parë, italian, prej ligës dytë. Kjo ka qenë momentet të mija të gëzimit matë malë në jetë. E atë ka qenë një bombë i madhë për mu si të nërë karjere, ku për një herë më donin të gjithë, mëftonin të gjithë, atë kjo ka qenë për... E, kjo është përsëritur edhe vitin ashtë, në thëtë prapë. 2 vjetë kampion me të njëtën ekipë. Kur e krahasoni të ashtin qovë se ndalin edhe i bëni një rishikim karjeres uaj që e keni zhvilluar këtu në Kosovë si lojtar aktiv handbolli, edhe në Itali si trajner i këti sporti. Cila pjesë ju duket më e ndritshme e karrierës uaj? Apo se cila e ka specifikat e vetë? Se cila e ka specifikat e vetë, sepse këtu kam qenë në një kolektiv si Ferizaj, që është i papërsëritshëm, me një ligë më të fortë në botë.
Kurse atje ka qenë eksperienca si njerë individuale. Në thonë, rezultate që kënë përshkruar drejt për drejt juve. Po, kom vajtë, u vajtë shumë atje, deri sa kom atë kriju këta. Shumë kam tepër. Qarë kuptimi këni vajtë? Po, vajtë se kënej, minë e unisha, minë e ekipë janë ka shumë, kënej u duftë të tepja provimet e të mësë e tërë natën. Që të kualifikohet? Që të kualifikohet, si të nërë, po. Ne ju më varëshe prej rezultateve, prej fatit, prej gjithave. Plus jeta e emigrantit e këtë qërët. Jeta e emigrantit, po. Ne, une nuk kam qenë emigrant, sepse une kam shkuar këtu normal me ftesë të tyre, edhe kam shkuar hera parë. Me gjithatë e më gurbet, je? Gurbet, po. Nuk jenë vendin tamë? Gurbet, po. Të mungan në vendin, gjithmon të mungan e. Edhe baltat mungan, ka një haki qefta për qafash, vështë me dorë të preki. Po, po, një momente. Mungë këto krejtë në vinë, si të mos dilën, kër isha i lirë, edhe kër më kapte nostalgia. Në me thënë, kjo punë e Baltës nuk është prallë? Jasë është prallë, e vërtet është. Kjo është... Që të merë mali për Baltën e Vindës? Për Baltën, po, për gjithdo pjesë të merë mali, vishë të shafë. Për prallë, nuk ishim na këto antenat satelitore të që shuhim juve e lajnë. E tash, mos më thoni që ka qenë Balta e Vendindës që ju ka tërhisht këthejeni prapë në Kosovë? Po, isha... Pse e një këthyër rishtas të ushtroni zanatën e trajnerit? Jo, këmë posit atë gjithi familjare, shumë të madhe. Dhe jemi detyruar të këthejmë, se unë bavlaun shumë të ri. Dhe a jam më detyruar, pas taj... Më unë bihapi për njerë atje. Unë bifili atje, po. Dhe edhe nostalgia i kishtë e fajet. Doja se... Më duket se u lolla ma, për stepërmi. U bënën 22 vite, u bënën jashtë në vendit. Edhe e rrda këtu, pas taj më angazhuar në Kastriat, një kohë, një gjusëm sezone, së në kujtohet. Kjo nuk është shumë atja, po jo? Kjo par vjetë kam qenë të nëre Kastriatit tu, ku filloj të mbushoj sala ndër nga dele dhe këtu. Kishim rezultate, ishmi në vendin e parë. Mi një ekip, shumë tre. Edhe pas taj, i farë ljodhe nga unë e ime, sepse isha mësuar jashtë që mësë të mungane asë gjë. E këtu jënë njerës të cilët i ndoj ka fshatën e vetë për të ndëmbuar e mbogën. Në këtë rrasë duhet të përmendë i uveksijën e Kastriotit me Lapazin e kaj tjertë. Më pak përkrahet atëherët komunës, shumë pak. Më pak përkrahet sponsorav, sepse ju mërë me mendë, një paradoks, një auditin në Kuvendin e Kosovës, shtyët ligjim bi sponsorizimin e sport. Si intereso kërkuj? Kërkuj si intereso kërkuj? Shumë që sharaka është ta. Sëpse atër në Kuvendin e Kosovës, asë njeri kur s'ka po loj si pas me, përveç televizionin, kështu s'ka hinë stadion, dikun. Edhe kanë shtyë. Dhe eri sa mësë dvjen ligjë për sponsorizimin e sportit, nuk do të ketë rezultatë. Në asë në sport, zi pas me. Pse sportisit Kosovar kërkojnë të dalin jashtë të gjithë? Pse më strijen në Kosovë? Me pak kushtë, nuk do të dalëshonin në Kosovë. Por, këtu, më ndajon e undë është prova dhe e lashë, ndërprejva. Ndërprejva. E keni ndërprejrë punën për Kastriotin, për Kastriotin. Për keni vazhduar për... Vushtrin, ta shumë të nërë. Si erdi puna që ju të shkoni pikrish në Vushtri? Vushtria më respektuan shumë, kanë arë këtu në Ferizaj, më kanë luktur që të marë ekipin e tyne. Për mu ka qenë e respekt, për mu. Më kanë pranuar mirë shumë, edhe kushtet ekonomike i kam shumë të mirë atje. Për këtë ekipë që s'kom dashër une vetë. Dhe tash për tash, e kemi ekipin shumë tre, po punojmë. Qarë prit një qarë është perspektiva e këti? Ata presin prej me e më titullin, ata e presin. Po arsye kryesore, po këtheje më rapa, ata kështë një publik së kur Ferizajk. Dikur? Po, salon platë. Dhe jam ka shtyrë të këthejnë në atmosfera në vjetër, bërëm të apërjetaj edhe njërë. Ne kemi 200-300 vetë stërvitit, për tifozve që ne përcilin stërvitit atyre. Një qëtët e mbollit praktikisht.
Dhe kjo ka qenë arsye kryesore pse kam shkuar, dhe pse isha i lirë. I keni vënë bazat e mira, çfarë janë gjasat e këtij ekipi që të arrij suksesin e synuar? Shumë i ri, tash jemi përforcuar me, Elbert Zaskokun nga Kastrioti Ferizajt, mandej Risto Trajkovski, njëti ka luajtur në Kastriot dhe në Pejtash. Jemi përforcuar se këta kanë një eksperiencë mjaft të madhe, për dysh këta tjetë kemi ketëri. Por shumë entuziast janë, nuk të rritë dhe besojmë që nështë nuk mund të garantoj në titu apo në shka tjetër, por do të tentojmë, të arrim. Mos titu e nështë të kupën, ku të dijmë, do të provojmë gjitha opcionet. Në planin pak ma afat gjatë, si e keni menduar të ardhmën tuaj sportive? Në planin afat gjatë, përse që do të kthehem në Itali. Për sëri? Po. Deri sa këtu disa njerëz mos ta kuptojnë se duhet dashur lojtarin e vendit tënë, sa i tep më shumë. Njerëz shkojnë e të marëm lojtar, ku të tërka i largojnë, na të i marëm, si këpurdha. Dhe ku kështet të përkujdeset, po këthejmë, për Kilajnë, për Selmanajnë, që kanë dhonë, që kanë dhonë shumë për këtë Kosovë, dhe që të rritë të kuptojnë se shteti po mendonë për ta. Kur ata e kuptojnë që ka lavërdi se dikur i del një loj stimulimi, një loj pensioni, se kur i bojnë të gjitha me ligjin e sportit shtetit nga janë, nuk do të shkojnë e për kafiqët, do të vinë krejtë të mirën në sport, do të mushën salat. Po kur shteti, unë e shë këtu federatët nërës së nga pranun me drejtat pëllot. Po njës njeve në kështë nga ka pranën Kosova, vend. Shë që një rrasën e Malina Kelmende dhe njerë. Shë ti të vojzë pa asë një cen. Kampione evropiane. Të njerë i saj punën pa asë një lek. Këta e në bo milion në era, kushin njerë. Merli, ta shkoni të bëjmë një statistikë botërore, kushin njerë të kënë për kuvendin e Kosovë, kushin njerë në botë. Po të përmendë e më në Malina Kalmendë një këtë botë. Aja, shkon të kërkuar sponsora për ja paguar biletën për me shku me bo një gonë në Paris apo në Katara ku të adihur. A mund të aketë një pjesë të fajtë edhe Fukarallë, ku që ka pluar përgjësisht populatën kosovare që njerëzit nështë nga skamja nuk kanë shumë preferenca sportive, thjesht nuk gjenë kohë ose nuk kanë disponim të njaftushëm për të ndjekur rrjedhat e sportit. Nuk besoj, se për shembull në Ferizaj keni as publiku i volejbollit, as i basketbollit, as i handbollit, s'pagun asnjë, hyrja është gratis. Gratis, sociali është e hapur. Por është që nuk përkujdeset, unë e fëmijën tim nuk e lau me umor kështu, kjo i bjen që shkon, i kushton një jetë sportit dhe s'përfitan kur gjë. Kjo është, me kështu dhe të rrugë më sportit shkon në shkollën, e pastaj, në qofë se kryon kushtet mirët me sport. Kur prindrit i kuptojnë që shteti Kosovar po mendon për të rritë, për sportist kombinat, për sportist për... Këni rastit shkollat fillore dhe shkollat e mesme se kanë një top. Ta zhvilloj një turnir në handball. Sepse nuk janë, kushtet janë. Që shpo janë kushtet mund të rëtu rrugë për qdo ditë, kësë po ka për sport. Dhe këtu besoj që këpërgjësijin e ka shteti, në një. Sepse kur ta kuptojnë të rritë që shteti po interesuat për ta, atëre, në të orientohen ma shumë talenta ka sportit, du të vinë. Nuk të shkojnë për lokalet, pinë duhane punë të tjera. Të randa që i bojnë të rritësat. Kjo është problematika. Në Evropë ata e preferojnë në një sportin. Këtu është e kundërt. Nuk mundet me egzistu e kështu. Ju... Ndështë të do t'jeni edhe ju dakord se... Këm lezuar në ditë Marina Kërmen dhe t'alë shënë Kosovën, dhe t'i bashkën gjithët një shtetit tjetër. Por shumë normal është. Po nështëta e bënë këtë dhe përshkak se si Kosovare, nga që Kosova nuk njëtë si shtetë në Kombët e Bashkuara dhe nuk mund të marë pjesë në Olimpiadat a zamose në kampionate sërtare botërore. Mësoj di unë me Linda Kelmendi, sportisoj është i pranur edhe tash.
do thot në gorat e arshme ma linda merë me, në Brazil merë me, me fanelin e Kosovës. Jo është. Po ma linda ka probleme për financim. Ma linda në financon të nere vetë, nga, nga familia vetë. Ma linda vetëm dy ditë kur nisët për olimpiadë, i dhejzë me motorat na dhe bojmë heroinë. Ma linda. Ma linda ka pas ofertat merë dhe ka 2 milion euro për, për pjesëmarrje prej Kazakistanit. Vetëm me përfasu atje shtetin e tyne. Por, po tham, jam i dëshpruar me organet qeverisë për, për interesimin, për, për sport. Në përgjithësi e kam fjallur, në përgjithësi. Ska, nuk ka interesim. Që për shemë, salët e sportit, si në Ferizaj, si në Vushtri, jenë pronë shëqërore. Por hini e keni minus 20 tash më brenda. Nuk kujdeset kush për të dhe, sëpësa është shëqërore, nuk, nuk kujdeset. Dhe ne, borë si e famshëm, në sot ne kemi pas menzeve, kemi pas kushtet e tjera, por strukturat tona të klubit kanë qenë shumë të afta të, të paraqesin problemin. Dhe kjo është arsyeja që nuk na pranojnë tujt. Pse s'na pranojnë, si pas i përshë? Na pranojnë sepse ata i shofin gjëra, vetë. Si të na pranojnë kur ta shembolli ka pas rast, ka qenë polemika në për gazeta dje dhe për dje. Federata e mbollit ka kërkuar një partner për të luftë për ditën e pavarësisë dhe ka refuzuar gjithë. Ka orë një ekipe Lovçenit se tine si junior me lujtë me neve. Për me. Pse? Lektorët tonë kanë shkue në garët e mediteranët të era parë, reprezentacioni i trive, u 17, dhe janë këthy pas një shpërblim për 90 euro. Shumë autike është gjendja, shumë është autike. Këtu jam shumë pesimist. Zoti Saiti, duket që po na kalon koha e para për këtë bashkëbisedim. Unë ju falenderoj që ishit me shikuesit të televizionit Tema. Ju uroj shëndet edhe të ardhme edhe më të mirë në sport edhe në punën e trajnerit handbollit. Ju falenderoj shumë për ftesën. Me dëshirë kam ardhur. Edhe pse kam pas orën shumë të nxehtë sër, por kam pas ndër. Faleminderit, ishte kënaqësi. Gjithë mirat.